Falem dojë shumë për këtë prezencë kaq madhe. Së vetë edhe unë sa bukurim obligimin tonë që të ta, për të votu. Këtë zgjede janë shumë të rëndësishme për të ardhmen e Kosovës. Unë pëtoj gjitha ta që në të involvuan këtë proces të zgjedoj, që të respektojnë regullat. Këtë qëtëtare që të votojnë, që të kjo është një drejtë të tyre kushtetuese, për të vendosur për të ardhmen e vetë dhe të familjeve të tyre. Këtoj vërgusit, komisionet, organet e rendit, KQZ-n, të gjitha ta që jenë të involvuar në organizimin e të mbikëtyrën të gjithë, të kryjnë punën e tyre si pas ligit, nuk kam asë një gjyshim, që do të kryjët si pas ligit, si pas regullat, me zgjedhje qeta, do të vendosim me zoj shumë, në kulturën qytetare që kemi, një standart të ri të zgjedhjeve në Kosovë. Falënderit.